Besimtarët katolikë kanë hyrë në tre dishin e pashkëve, në meshën e Darkës së Zotit, arxhipreshti i diocezës Shkodër-Pult, Imzot Angelo Masafra, tha se Krishti është forca jonë, sipas Imzot Masafrës, duhet ndryshohet jeta jonë dhe të jemi të dëgjueshëm. A kuptojmë ne çfarë ka bërë Jezusi? A kuptojmë se përpara na ka dhënë trupin e vetë si ushqim e gjakun e vetë si ushqim si pije për jetën tonë? Kur ne jemi të dobët, sepse jemi larg Zotit. E prania Zotit në zemrën tonë nuk do të thotë qirimin nga çdo problem ose mundje. Njeriu, Zoti është afër çdo njeriu, me çanti kur vuajnë, është njerëzore të ankohemi. Jezusi ishte njeriu, u ankua vërtet. Pastaj tha, u bëftë u desa jote, o Zot, në duat e dua, besoj shpirtin tim. Do të thënë që edhe në momentet e vështira, Zoti është me ne. Disa ere kam të rëgua këtë rashtë shumë interesantë, se të dashë besimtarë, ju shumë herë jeni më të shenjtë se ne, jam i bindur, se ne, nëse ne jemi me staro e peshkëvit, nuk jemi atë që do të jemi gjithëmonë, por një herë një grua, me një moshë, kishte burin e vetë, i verber i paralizuar, këtu në Shqipëri, o në Itali, rashtë të ndryshme janë, të ngjashme. Thotë unë që do mëngjes, para se të zgjohet të rregulloj burrin, shkoj në kish. Shkoj në kish, marr gungimin, kthehem, e kur e marr burrin në dorë, jam e vetëm, më duke se marr një fletush. Do më thënë, Krishti është forca jonë. Atëherë të dashur vëllezër e motra, le të imitojmë. Ju dashë shembull, thotë Jezusi, që sikurse ju bëra unë juve, të bëni edhe ju. Të dashur vëllezër e motra, do të kishim bërë disa pyetje. Sa herë ndoshta jemi si Pietri që mohojmë Krishtin, sa herë jemi si Gjoni që duam me gjithë zemrë Krishtin, sa herë jemi si Judën, ndoshta, jam unë, sa herë, nuk jemi atë që duhet të jemi, por nëse pranojmë se nuk jemi atë që duhet të jemi, kërkoj falje Zotit, kërkoj falje të tjereve, duhet të ndryshohet jeta jonë. Ne sot kot të festojmë këtë gjë, nëse nuk mësoj të jemi më të dëgjueshme. E dëgjesa nuk është një gjë kot, virtyt e dëgjesës, o kushtë dëgjesë janë, Krishti u bë i dëgjueshme dhe në vdekje, thot Shëmpali për Krishtin, e hiu e lartësoj. Dëgjesa nuk është një virtu o një mprentimë kundra njëriut, e për njëriut,